Për shëndetit e dashur në zënës, sot do të flasim për temën ajri dhe ndotja e ti. Ajri është i domos për eksistencen e njeriut dhe gjalesave tjera. Shkenca ka treguar se njeriu mund t'i përbaloj uriz deri në 2 muaj, etjes deri në 5 dit, kurse mungesës e ajrit ose oksigenit vetëm 5 minuta. Prandaj... Ne gjdo ditë marim frym rrëth 23.000 herë, ose thithim 2.000 litra ajer. Bashk me airin, ne thithim shumë ndotës të ndryshëm të cilët vin nga automjetet, fabrikat dhe ndotës tjerë. Airi konsiderohet indotur nëse në të gjinden elementet shtesë që nuk janë përbërës natyrorë. Këto elemente janë me përqendrim të til që shkaktojnë pasoja të dëmshme në komponentet e ekosistemit ose në njeriun dhe mjedisin që e rëthonë. Sot, burim kryesor i ndotjes është djegja e lëndëve të fosilizuara si fëngjili, nafta, apo edhe gazi natyror. Ndotësit kryesor nga djegja e thëngjilit dhe naftës janë monoksidi i karbonit, dioksidi i karbonit, dioksidi i sulfurit, oksidet e azotit, hidrokarburet, plumbi dhe pluhuri i hirit, i cili në strukturën e ndotjes bashkohore të ajrit, zë vend këqë. Në rast se nuk bëhet djegja e plot e thëngjilit, atëherë lirohet monoksidi i karbonit në ajer, me që rast mund të shkaktohet vdekja e personave, sidomos të atyre që gjende në gjumë. Qka mund të bëhet për mbrojtjen e ajrit nga ndotja? Sistemi i qarkullimit, sidomos në qytete, duhet pa tjetër të përmirsohet. Qarkullimi i automjeteve për malra, do të duhet të largohej nga qendrat e qyteteve, që të pengohet një kaos me të gjitha konsekuencat negative. Gjithashtu, mbrojtja e ajrit mund të bëhet nëse njerëzit shfrytëzojnë metodat alternative në vend të veturave. Gazrat e shkaktuar nga veturat përmbajnë ndotës të rrezikshëm të ajrit, që dëmtojnë organet e frymarrjes të njerëzit, të shtazëve, dëmtojnë drurët, të lashtat dhe bime tjera. Duke praktikuar metodat alternative, qdo herë, kur është e mundur, duhet të udhëtohet në këmbë ose të shfrytëzohet bicikleta. Dobia e një forme të tillë e udhëtimit është e dyfishtë. Mjedisore nuk ndodhet mjedisi dhe dobia shëndetësore sepse Nëse persuni është duke u rritur, ndihmon në rritjen e tonusit të muskujve, çarkullimin më të mirë të gjakut, tretjen më të mirë të ushqimit e të tjera. Nëse persuni ka kaluar moshën 40 vjeçare, ndihmon në funksionimin e zemrës dhe ul shtypjen e lartë të gjakut. Gjithashtu, për të mbrojtur ajrin ku jetojmë duhet të ndërpritet pirja e duhanit në ambientet e brendshme, të djegurit e plastikës, gomave të automobilave dhe mbeturinave në përgjësi. Krahas veprimeve të lartë përmendura, mbjellja e fidoaneve paracet një nga format e mbrojtjes e ajrit nga ndotja. Lojet bimore nuk reagoj njësoj nda indodzve të ajrit disa janë më tepër e disa më pak të ndjeshme. Veprimi i ndotësve në bimë shfaqet në forma të ndryshme. Materjet helmuse nga ajri ndotur shtresohen organet bimore ose depërtojnë në to, veçmas në gjethe, me që ras në në ndërtimin dhe funksionin e tyre. Në këtë rast, do të përmendim prezencen e likeneve të cilat janë organizma bimor që konsiderohen si bioindikator të ndotjes. Ato i përbalojnë me sukses kushtet e rënda, si temperaturat e larta dhe ato të ulta, mungesën e ujit e të tjera. Algat dhe kërpudat bashkjetojnë sepse kanë dobi reciproke dhe janë në varshmëri me njëra tjetërën. Kjo mënyrë e jetesis e algës dhe kërpudhës quhet simbiozë që e kërpudhës men nga truali ujn dhe kriprat minerale, kurse alga posedon klorofilin i cili me ndihmen e dritës së djelit, kryon ushqim për vete dhe për kërpudhën. Likenet ose mungojnë, ose gjenden pak në zonat urbane dhe në zonat industriale me ajer të ndotorë. Likenët vuajnë pasi si përfaqë që ambit të cilën jetojnë bëhet më acidike nga ndotja e ajrit. Në këto kushte, shumë organizma nuk mund të jetojnë, ose mund të kenë probleme në zhvillimin e tyre, si për shembul, gjethet e bimve që zverdhen dhe bjenë. Pra, likenët janë të reguës të mirë të shkallës e ndotjes e ajrit, në vendet ku banoni për të ditur cilësinë e ajrit në zonat ku jetojmë, mundemi të bëjmë një vështrim mbi prezencën e likeneve. Lidhur me këtë, ju mund të bëni një detyrë të thjeshtë në shtëpi. Në rajonin ku ju jetoni, përmes likeneve dalloni zonat e ndotjes së ajrit. Përcaktoni cilës zonë i përket vendi ku ju jetoni si në tabelën e paraqitur pasi të keni përcaktuar zonën në të cilën jetoni, të regoni kur konsiderohet ajri i ndotur. Pas kësaj, emërtoni burimet kryesore të ndotje së ajrit. Kur të keni bërë një analiz të situatës, shkruani mënyrat e mbrojtje së ajrit nga ndotja. Suksese!